me letrën e presidentit Trump. Unë dëshatë pysja për ato që ai ju nxit për të dalë nga nisma 17+1. Ato ta ndërmerë një këtë hapë dhe me që jeni të presidentit Trump. A i javën në fillim të kësaj jave bëri dhe debatin e parë me rivalin e ti për cilët presidenciale. Përmësim bashkë a ju ka sfituar që bëni dhe ju pjesë e një debatit tjilë do të aprenoni të sfit dhe për Kryeministrin Hoti. A ka një fatë se kur mund të përfundoj projekti për lidhjen e Tiranës dhe Prishtinës me Kuru? Falënderit. Spari nga e dyta. Kryeministri i Kosovës nuk është i huaj këtu, është në shpinë e vetë, po si dhe qovë është i mik në shpi. Dhe unë i qëndroj besnik asaj që kam thënë qysh në kryetherës, në praninë e miqve, unë nuk flas për punët e brendshme të shtëpisë. Sikundër jam i bindur për shembull që kur vjen një vëlla nga jashtë në shtëpi të vllajt tjetër, nusja e vllajt nuk i tregon se çfarë hallesh ka me vllajin e vjerrës. Kështu që ka kohë për diskutuar këto, ne këtu jemi bashkë prapë. Për sa i përket pyetjes tjetër, unë jam natyrisht i kënaqur që Presidenti i Shtetit Bashkuar aq më tepër në një kohë zgjedhjesh edhe 1001 sfidash edhe punësh për të bërë, ka gjetur edhe kohën që të më shkruaj mua. Jam shumë i kënaqur për vlerësimin e ti për rolin tim dhe të kësaj qeverie, sepse natyrisht flitet për rolin tim si kryeministri i kësaj qeverie, jo për rolin tim si piktor, qoftë në aspektin e rajonit, qoftë edhe në disa qëndrime që janë bindje, nuk janë qëndrime oportuniste. Dhe pa tjetër që Amerika, Shtetet e Bashkuara, Shtëpia e Bardhë, Presidenti i Shtetit Bashkuar i kanë qenë janë dhe do të mbeten pikë referimi e palëvizshme për ne dhe shpresoj gjithmonë për gjithë ata që kanë përgjegjësinë të drejtojnë këtë vend, por dhe këtu është një por shumë i vogël që ne dëgjojmë, respektojmë dhe vendosim në bazë bindjesh. Harmonia e plot mes meje dhe Presidentit të Bashkuara, gjë për cilën kemi folur edhe personalisht në rastin e takimit në Londër në NATO, mbi 5G-n është bindje nga ana ime. Nuk është imponim nga ana e ti apo e Shtetit të Bashkuar. Letra ime për të gjithë drejtuesit e qeverive në rajon, kom par, asë më është kërkuar, dhe aqë për pak të mjetë imponuar nga Shtëpia e Bardhë apo nga Departamenti i Shtetit apo nga kushdo qoftë tjetër, është bindje. Ashtu si kundër është bindja ime që marrëveshjet e Abrahamit janë diçka jashtëzakonshme për lindjen e mesme dhe për botën. Gjë që e kam thënë në emër të qeverisë dhe të Shqipërisë natyrisht në këtë rast. Ashtu si kundër bashkohem me kryeministrin që nëse në aspektin e përmbajtjes marrëveshjes së Washingtonit, nga i pamja e angazhimeve të dyja palëve, nuk ka asgjë tre, përveç asaj që thash, rikthimit të Kosovës në vendin që i takon në arenën ndërkombëtare pasi periudhe
absurde tërheqje në një barikad surreale lufte me imaginatën, është edhe fakti që Izraeli njohë Kosovë. Një fakt i jashtëzakonshëm. Një sukses që vetëm për cilin qeveria e Kosovës dhe kryeministri meritojnë në rastin më të keq heshtjen e atyre që flasin e zdin që flasin dhe në rastin më të mirë shprehjen e konsideratës më të lartë. Vetëm për këtë. Një është thyera një bariere të pa imagjinueshme që të krijosh kushtet që Izraelit njohë Kosovën. Natyrisht është merit e pa diskutueshme presidentit të bashkuara, por është edhe aftësia për të qenë në vendin e dur, në kohën e dur dhe për të hedhur hapin e dur. Për të hedhur hapin e dur. Që ta mbyll, ne e përsëris kemi qartësisht qëndrimet përbashkëta në drejtimet strategjike, qartësisht, dhe më vjen shumë mirë që këto qëndrime në rastin tonë bërojnë nga bindja, jo nga imponimi apo nga konjunktura. Dhe përsa i përket lëvizjeve konkrete, këto janë çështje jona. Dhe si çështje jona, ne i trajtojmë me shumë kujdes dhe vendosim në momentin e dur gjithmonë në funksion të interesave strategjike të Shqipërisë dhe asnjëherë duke harruar që ne jemi aleat strategjik të Shtetit Bashkuar dhe aleat strategjik të Bashkimit Evropian dhe në politikën e jashtme e përsërisë ne jemi të linjëzuar me Bashkimin Evropian. Një fakt, edhe pse koha që jetojmë është kohë e mallkuar për faktet. Shqipëria deri tani që po flasim kyçse ka hyrë në proceset që lidhen me integrimin evropian, mbetet i vetmi vend jo antar i Bashkimit Evropian që nuk ka lëvizur në asnjë rast dhe kjo jo thjesht që kur jam unë kryeministër, po dhe më parë nga via e dakordsuar e Bashkimit Evropian në politikën e jashtme. Mund të vi dita që ne të gjykojmë se mund të lëvizim, por kjo ditë nuk ka ardhur akoma.